Ndoqa me vëmendje disa prej diskutimeve të kolegëve të opozitës parlamentare dhe gjej rastin të konstatoj që disa prej tyre nuk e kanë kuptuar kush ishte objekti i këtij ligji. Bie tërsisht dakord që ligji për partitë politike në Shqipëri, sikurse edhe ai për financimin e tyre janë një kuadër ligjor që duhet plotësuar dhe nëse kemi përfunduar deri tani çështjen e kodit zgjedhor, do duhet që ndoshta në legislaturën tjetër të këtij kuvendi të ndalemi për të forcuar legislacionin që rregullon funksionimin, transparencën e partive politike. Por ajo që po bën kuvendi i Shqipërisë sot është diçka që kjo majorancë e ka thënë dhe mbetet e bindur në seriozitetin e saj në marrëdhënie me marrëveshjet që firmos. Dhe në 5 qershor, majoranca parlamentare, një përfaqësues i opozitës parlamentare dhe dy përfaqësues të dy partive jashtë parlamentare, edhe pse këto dy parti tashmë kanë përfaqësues të tyre të vetë deklaruar në këtë sallë, kemi firmosur një marrëveshje ku bijem dakord që të çështjet e financimit të partive të i transferojmë nga ligji për partitë politike në kodin zgjedhor. Dhe të gjithë ata që thanë që nuk do të votojnë këtë, e kanë votuar ndërkohë me 23 korrik. Pra në 23 korrik keni rënë dakord dhe kemi votuar pikërisht këtë që po bëjmë sot. Të i heqim nga ligji partive dhe të i transferojmë në kodin zgjedhor, të miratuar me konsensus në mos gaboj të 111 deputetëve edhe më shumë deputet të kuvendit të Shqipërisë. Dhe këtu përfundon kjo çështje, Partia Socialiste e Shqipërisë në këto 30 vite kur nuk ka shkelur një marrëveshje me edhe me kundërshtarët e vet. Dhe në këtë funksion ri deklaroi që Partia Socialiste i qëndron marrëveshjes së 5 qershorit dhe besoj që tashmë jemi të gjithë qartë që procesi i ndryshimeve kushtetuese që i ka hapur rrugë hapjes listave, ndryshimet në kodin zgjedhor që e kanë konfirmuar këtë proces, tashmë 25 prilli në ndajnë edhe pak kohë dhe i ftoj gjitha partitë politike që në këtë frym të bëhen gati për të garuar tek gjykatësi që nuk gabon ku, populli shqiptar. Populli shqiptar nuk gabon për votën që jep dhe letë përbalimi të gjithë me njëri tjetrin, por me gjyqtarin e pagabushëm popullin. E dyta, që ka të bëjë me çështjet përsëri që u ngritën këtu, për çështjet financimit partive politike. Unë e kam thënë dhe mbetem i bindur që çështja financimit partive politike në Shqipëri është çështje që duhet forcuar legislacion. Nuk kemi ne sot një legislacion që të garantojë që partitë politike të mos financohen nga burimet palishme. Dështimi i institucioneve të drejtësisë shqiptare, jo ato amerikane, po dështimi i institucioneve të drejtësisë shqiptare, për të hetuar si që duhet rastin e financimit partisë demokratike, të bërë publik me prova, jo me fjalë, se si nga një kompani guack në Edinburgh të Skocisë, persona të caktuar me origjinë apo me pasaporta ruse u dhan zemër për të financuar Lulzim Bashën është një fakt i cili sot nuk është hetuar, është një fakt që sot përsëri është një siren alarmi se si partitë caktuara politike në Shqipëri mund të bien pre e financimeve nga vende që nuk janë as pak miqësore me Shqipërinë. Bijem gjithë dakord që Rusia nuk është një vend miqësor me Shqipërinë. Dhe në këtë këndvështrim, fakti që nga financime ruse të financohet Partia Demokratike, një prej partive më të rëndësishme të jetës politike të vendit, pas Partisë Socialiste, partia dytë më e madhe, të paktën deri në 2017, se nuk di
se si do ta ketë rezultate në 2021. Por, dhe në 2017, rezulton tjetë partia dytë politike. Dhe nëse ngrihen akuza, dhe partia demokratike për asnjë moment nuk sqaroi pozicionin e vetë për këtë çështje, bijem dakord që ligji dhe kuadri ligjor për financimin e partive politike në Shqipëri nuk është i duhuri. E treta, e ngriti Zoti Murizi, a kush e ngriti tjetër, për çështjen e demokracisë brendshme të partive politike. Mos na e kërkoni ne fajin që partia idealeve dhjetorit dikur, sot është kthyer një parti ku ngrihet i komision i posaçëm, i nuk e di, Besnik Mustafajt, edhe i Gens Rulit, edhe kush ishte tjetër, Mark Marku, apo edhe Bujar Nishani, dhe ngarkohen me detyrën për të pushkatuar pa gjyq çunin e Fari Balliut, apo Saliajin e Partisë Demokratike. Kjo nuk është çështja jonë. Partit, çështjet e organizimit tyre i zgjidhin me statut. Dhe nëse doni një model se si mund përfshihet antarësia e partisë në vlerësimin e kandidatëve, në vlerësimin e deputetëve, burum, mund t'ju ftojmë një ditë dhe t'ju shpjegojmë se si kemi organizuar procesin më të pastër dhe më transparent të vlerësimit që antarësia e partisë mund t'japi. Po për grupet armisore brenda Partisë Demokratike ku Gens Rulli lan hesapet me Saliajin apo Besnik Mustafaj azgjeson përfaqësuesin e Fari Balliut në Partinë Demokratike, kjo është çështje që nuk ta. E fundit, por më rëndësishmja nga gjitha dhe duhet ta sqaroj. Ka pasur pati një ungrit tut çështja e propozimit tim, i cili është në proces formalizimi, sepse është një proces që kërkon konsulencë shumë të mirë juridike, sepse ne nuk mund ngrem një komision të posaçëm i cili të mbi vendose mbi kompetencat e një gjykate, qoftë kjo gjykatë, sepse të paktën gjithë pranojmë që gjykata që po merë në gjykim komandantët e luftës SOÇK-s nuk është një gjykatë ndërkombëtare, sepse si pas ligjit miratuar në kuvend e Kosovës është një gjukat vendore, ose është një dhom një gjukat e ndërkombëtare, dhe sa kohë që në salën në EPS edhe pse zhvillohet në Hagë, nuk kam parë një flamur të Kosovës, nuk di t'ja definoj statusin e saj gjukate, por duhet kuptojmë një gjë. Dhe kjo duhet jetë shumë e qartë. Ne kemi detyrimin moral, si kuvend i Shqipërisë, të shqartësojmë disa çështje që lidhen me Shqipërinë. Kemi pasur majorancën e vitit 2011 në këtë vend, e cila ka votuar pro një rezolute për investigime të pretendimeve për trajtim çmimërzor dhe trafik palishëm organeve çmimërzore në Kosovë. Proces i nisur me mocionin një rezolute të vitit 2008, paraqitur nga një antar i Asamblesë Parlamentare të Shqipërisë, Konstantin Kosachev, përfaqësues i Federatës Ruse, Grupi Europian Demokrat. Pra procesi që çoi deri në miratimin e rezolutës së propozuar nga Zoti Dikmardi ka filluar prej vitit 2008 nga një deputet i Asamblesë Parlamentare të Shqipërisë, përfaqësues i Federatës Ruse. Dhe në atë rezolutë miratuar në 25 janar të vitit 2011 janë vënë çështje që lidhen me territorin e Republikës së Shqipërisë. Në Matë, në Hasë, në Kukës. Dhe përsa i përket tyre të çështjeve, në Republikën e Shqipërisë janë zhvilluar hetime nga institucionet e drejtësisë shqiptare, tërësisht sovrane dhe legjitime, të cilat kanë arritur në përfundimin që në Shqipëri, as tek shtëpia e Verdhë, e ashtu quajtur shtëpia e Verdhë, as në Hasë e as në Kukës nuk ka pasur krime, nuk ka pasur krime kundër njerëzimit, nuk ka pasur krime lufte. Dhe për gjitha këto çështje, unë nuk do të mbështesja thjesht e vetëm rezoluta deklarative. Por ne si kuvend duhet të vlerësojmë, dhe këtu gjerastin bëhemi gjithë bashkë, të vlerësojmë mundësinë e ngritjes si një komisionit posaçëm, i cili t'i marri bashkë të gjitha këto fakte, dhe vetëm më pasi të ketë definuar dhe përcaktuar një raport, mund të shkojmë dhe tek një rezolut që pa dyshim duhet ta denoncojmë për pjekjen, për të bërë pis luftën shlirimtarën Kosovë. Kush nuk e di dhe kush nuk e ka ende të qarë në kokë
duhet ta di, lufta për liri nuk është kur krim lufte. Lufta për liri është e pastër, ka moral dhe është e ndershme. Rroft lufta shënimtare e popullit të Kosovës. Faleminderit.